dhe zyrtarisht tashmë është kampion i Superligës së Kosovës për edicionin 2024-2025. Kjo në fakt është hera e 4 në histori të klubit nga Gjilani që merr trofeun e më të mirit në Superligën e Kosovës në futboll. Deri më tani keni mund të shihni pamje nga festa që tifozët intelektualët së bashku me futbollistët kanë bërë, derisa unë tanë kështu e kam presidentin e Dritës, Valiant Murselin, me cilin do të flasim shkurt. President, fillimisht urime, shumë suksese. Titulli 4 në histori klubit, si e përjetut sot? Me një stres të madh, ka të drejtën. Problemi të na kjo që ka dhe vitet e fundit, ka fundi u lodhshme. Edhe sot u vrejt sot, po fati kemi neve pak sot, edhe jemi zushëm si. A ishte pa tjetër që ta siguronit sot, apo? Jo, pa tjetër, që në futbol s'ka kur gja pa tjetër. Tu ashtë që shiki ditën, shiki lojtarë, që sot vish, që u banëm sot se. Cilat janë planet për tarmën, tashmë pjesëmarrja në ligën, në fakt kualifikimin për ligën e kampionëve, disa peletarëve kanë fundin e kontratave, cila situata me klubin, Valiant? Po tash një zomi për sot. Që këna vestu tani planet i bomi kur kryet kampionati. Nja nuk djetë, na kena vazhdu si çdo vit. Drita çdo vit ka me shku për gahar për kampion. Do me thonë se ndryshojna rrugtimin tonë. A keni ndonjë person që ja dedikoni këtë titull kampion, Valiant? Po. Kush është ai? Zumberit. Valiant Zumberit. Valiant Zumberit, po. Pse? Cila është arsyeja e Valiant Zumberit? Valiant Zumberit ka miliardat e veta në Dritë. Edhe kjo, domethënë ky sezon është definitiv i Valiant Zumberit. Domethënë Valiant Zumberit ka vujt 3 vitet e fundit, derisa e ka kombinu këtë ekip, edhe besoj që ky kampionat është i Valiant Zumberit. Okej. A do të ketë përvërcime para garave europiane? Apo ende është mendja të festa? Gjëre, tash një element të festa. Të festohemi një mirë, tani vazhdojmë. Faleminderit shumë president, suksese. Ishte Valiant Murseli, të nderuar shikues, presidenti i skuadrës së Dritës. Do tentojmë gjejmë edhe dikë tjetër nga zyrtarët e skuadrës kampione tashmë të këtij sinori të Superligës së Kosovës në futboll. Dhe në fakt do të ishte mirë që ta kishim drejtorit mirë, po shihni edhe vetë edhe nga pamjet të nderuar shikues që është pak një të lëvije krijuar në stadiumin e qytetit këtu me bari sintetik në Gjilan, duke marrë parasysh edhe festën e madhe që kishte skuadra dhe ja po e shoh aty Valiant Zumberin duke ardhur drejtori sportiv të skuadrës së Dritës, tashmë skuadrës kampione të Superligës së Kosovës. Drejtor, suksese edhe një herë. Faleminderit shumë. Urime edhe suksese edhe për këtë titull kampion. Faleminderit shumë. Respekt, faleminderit edhe për juve, për mbështetjen si media, si gazetar, për gjithçka që keni pasqyruar për futbollin e Kosovës. Unë sapo realizova një intervistë me presidentin Valiant Murseli dhe në fakt kur e pyeta se kujt ja dedikon këtë titull, tha që Valiant Zumberit. Për shkak që Valiant Zumberi sipas tij është ndoshta më meritori për këtë arritje të Dritës. E ndjeni edhe ju veten ashtu si është zona? Jo, absolutisht. Faleminderit për vlerësimin, po merita i shkon futbollistëve. Trenerit, stafit, presidentave, tifozëve mbi të gjitha, edhe krejt aty në të cilët kanë kontribuar në çfarëdo formë. Po ço pak të emocionum, krejtësisht e natyrshme, është nga gëzimi apo Sigurisht, jo në lot gëzimi, sigurisht. E kemi pritur shumë gjatë, kemi vujt shumë, kemi pas shumë sakrifica. Gjithmonë kur tjerët kanë menduar se ne do të bimi pasi që nuk kemi fituar ndoshta vite me radhë titullin, edhe kemi qenë pretendent, ne është dashur të mbledhim forcat dhe të ngritemi edhe më lart, çohemi edhe më të fortë, edhe ky durim i tezgjatër është akumuluar edhe normal që kjo ditë është prit me vite edhe për ato edhe jam pak i emocionuar. E kuptueshme, Valiant, ndoshta edhe mund të themi që suksesi ja mbyll gojën të gjithëve, edhe kritika? Jo, nuk absolutisht kritikat na bojnë mirë, nuk mendoj që ky sukses është për t'ja mbyllur gojën dikojna. Sigurisht që gjithmonë kemi qenë dhe do të jemi të hapur për kritika. Ndoshta kritikat cilat na u kanë bërë mirë, kështu që në këtë drejtim unë nuk kam kurrë kundër askujna. Unë jam i uroj të gjithëve ata që ndjejnë veten pjesë klubit Drita, që ndjejnë veten nga Vrus Dritës, edhe mos harroni që krejt puna dhe mundi është bërë që me i gëzu ata. Nuk ka kohë për pushim, me njëherë garat evropiane, cilat janë synimet Valiant? Sigurisht, ne në çdo vit edhe në kampionat, po edhe në gara ndërkombëtare çdo vit synojmë që të ngritemi një hap më lart.
pse jo edhe 2-3 hapa më lart, po gjithmonë jo të kënaqshmi me ato çka kemi arritur ndoshta vite më parë. Kështu që edhe këtë vit synime jo që ta bëjmë një hap më përpara dhe të shkojmë më lart, pse jo faza e grupeve është një qëllim të cilin e kemi pas ndër vite, por nuk është e lehtë, mos harroni, nuk është e lehtë me futboll grupe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte Valen Zymberi, drejtori sportiv i skuadrës së Dritës, të nderuar shikues, ka pak muzikë, atmosferë e mirë e krijuar këtu nga tifozët së bashku me pjesën tjetër. Jam në kërkim të Fetim Murselit. Nëse do të mund ta gjejmë zotin Murseli, i cili është një nga drejtorët, ja atje është. Tash urime drejtor, edhe një herë titulli kampion. Falenderës shumë, falenderës edhe për prezencën e juaj sot në këtë ditë të madhe për neve. Falenderës shumë. Çfarë do të thotë për ju trofeu i 4 në histori të klubit? Është shumë për klubin ton, trofeu i 4, po ashtu edhe është trofeu i 3 për periudhën ton 9 vjeçare. Besoj se do të vazhdojmë dhe do të sjellim më shumë trofej në shtetin ton. A ka ndonjë person që ja dedikon këtë titull? Ke ndonjë person veçantë? Pa tjetër që këtë titull ja dedikoj posaçërisht familjes time për mundin që mërzin, emocione, stresin që ja kemi sjellën gjatë gjithë kësaj kohe, sidomos gjatë këtij viti që ishte më i merituari, besoj, deri më tani në periudhën që jemi në futbollin kosovar. Nuk ka kohë për pushim, shumë shpejt Arena Evropiane, drejtor, a keni filluar përgatitjet? Besoj që trajnerat dhe stafi teknik kanë filluar të mendojnë për atë periudhë, mirë, po për neve më e rëndësishme ishte Të nderuar shikues, festa po vazhdon dhe këtu afër mi kam një nga më merituarët për suksesin e Dritës, është ky trajneri Ezekiel Ramadani, trajner. Fillimisht urime edhe një herë për titullin kampion. Faleminderit. Më kujtohet kur në fillim të sezonit kur e pata bën një cikël emisionesh duke i vizituar ekipet, po më kujtohet një deklaratë jote që patë thënë që nëse nuk shfallet ky ekip kampion, përgjegjësia është e imja. Se ka qenë ka shumë i sigurt trajner për këtë sukses. Por gjithmonë puna e trajnerit fillon nga përbërja e ekipit, kur formohet ekipi. Unë isha 10 muaj para atij momentin në ekipin e Dritës dhe normal, dham maksimumin, nuk arritëm të kapim as vendin e dytë, mbaruam në vendin e tretë, pastaj dinim se çfarë duhet bërë, ku duhet ndërhyret dhe normal me aprovimin edhe dy presidentëve ne arritëm ndërtojmë një ekip mjaft të konkurrues brenda grupit dhe kisha bindje në kvalitetin, sidomos në karakterin e futbollistëve, për shkak që ndoshta me një 70% të futbollistëve kisha punuar edhe në skuadra të tjera dhe edhe ADN-n ja u njoh atyre se çfarë mendojnë edhe si veprojnë. Dhe këtu mbështet atë karakteri, te kvaliteti dhe normal edhe te puna jonë që ne do arrim titullin kampion. Po edhe mos të kishte ndodhur, kjo do ishte dita e fundit e imja te Drita, mirë po. Kisha bindjen që ne do arrim titullin kampion dhe ja që arritëm, i uroj futbollistëve për këtë sukses. Falenderoj edhe presidentët që na kanë mbështetur gjithë kohën për të ndërtuar ekipin, i uroj edhe tyre titullin, stafit drejtues, intelektualëve, gjithë qytetarëve të Gilanit që janë simpatizues të Dritës, gjithë i uroj këtë titullin kampion dhe shpresoj që mos ndalemi këtu. Trajner, kush është personi që do ja dedikojë këtë titull kampion? Qeve, këtu ka shumë njerëz që meritojnë. Unë pa lejen e askujt këtë titull ja dedikoj djalit të presidentit të ndjerë që vitin e kaluar u nda nga ne dhe Noa mungon shumë në mesin tonë dhe këtë titull shkon për Noa. Shumë prekse kjo. Trajner,
mundësish ta udhëheqësh ndeshjen nga lart, sepse sot për shkak kartonave mungoja në ndeshje vendimtare për titullin kampion. Përveç që isha lart, e kisha dhe seleksionusin e Kosovës dhe normal tani duhet të mbahesh pak, nuk mund të lirohesh aq shumë, po nga fundi thjesht dola në realitet, si jemi ne. Por Duket që doli mirë kur doli nga vetja ka fundi. por Lorek, gjithçka bëhet mbrenda javës. Unë mbrenda javës arritëm të japim ideja se si duhet, edhe pse jeni sigur se asnjëherë nuk del 100% në ndeshje, as që punon serviqe mirë, po aty është edhe mentaliteti, fantazia e futbollistëve, nuk janë të limituar futbollistët e mi ose kështu ose s'ka normal. Mbas situatave, mbas momentit edhe reagimi i tyre vjen. Në fundit, sido që ka ndodhur 3 pikë që është me rëndësi dhe fitimi i titullit, kjo është me rëndësi. Tanë nuk ka kohë për pushim. Menjëherë pas synorit nisin edhe përgatitet për garat evropiane, si është situata me klubin, lëndimet shumica abilitarëve pritet të kthehen deri në fund të synorit. Ishte një muaj mjaft ngarkesë. 22 ditë 7 ndeshje dhe pasuam keq me 5 dëmtime, mirë po javën e fundit u rikthyen Mesa dhe Almira Izeraj, kurse Roni dhe Selmani dhe Blerim Krasniqi nuk arritën të rikuperohen. Roni ka fillu me servitje veçmas nga grupi, shpresoj që mrena 10 ditëve ose 2 javë dhe i bashkangjitat ekipit, ne nuk duhet të lirojmë asnjëherë ritmin e servitjeve për shkak që shumë shpejt vjen ndeshja në Evropë dhe shpresojmë që të bëhet një analizë mirëfillt nga stafi me kolegët e mi dhe pastaj shohim në ndërhyrje çfarë duhet bëjmë dhe ku mund gjejmë futbollistë cilësor për sistemin dhe stilin e lojës tonë. Për një trajner, gjithmonë kur bëhet ekipi është 70% e punës, nëse ki arrit me sukses, pastaj edhe 30% që janë gjatë kampionatit me punë, me motivim dhe me angazhim. Trajner, edhe një urime dhe suksese në garat evropiane tashmë. Faleminderit, Lori, faleminderit. Faleminderit shumë. Është kënaqësi në fakt kur dëgjon kësi lloj deklarime nga ata cilët arrin të stolisën me trofeun e titullit kampion, padyshim ajo që la më shumë përshtypje ishte personi i cili ja kushtoi vetë trajnerit. Derisa tani afërmia kanë Faton Malokun, gardianin e skuadrës së ditës. Faton, urime edhe një herë edhe suksese tashmë. Faleminderit. Çfarë do të thotë për ty ky titull kampion? Normal, do të thotë shumë, do të thotë një konkretizim i gjithë punës që kemi bërë shumë vite edhe më parë. Kemi mësu nga shumë gabime që kemi bërë nga vitet e parë dhe normal që jam shumë i gëzuar që u konkretizuam më në fund edhe titulli kampion. A ka ndonjë person që ja dedikon këtë titull ti personalisht? Normal i dedikoj familjes, sepse më kanë qëndruar gjithmonë mbrapa, sikur kam qenë edhe në momentet më të vështira, kështu që gjithmonë familje. Okej. Si është gjendja e skuadrës? Faton, tashmë menjëherë nisin edhe garat evropiane. Mendon që do të kenë ndryshime te ekipi juaj? Gjendja është mirë, kontingjent kemi mjaftueshëm, po nuk e di pastaj se çfarë do të ndërmarrin kryesia e klubit apo shtabi teknik, ato janë punë. Si të ta përshkruaje sinorin 2024-25 në përgjithësi, ka qenë më i mirë se sinorit e kaluara sipas teje? Për neve sidomos ka qenë shumë më i mirë, ka qenë sinor shumë më i fortë, po shihet edhe tash konkurrenca është shumë e fortë nga ekipet si për pjesën e lart me tabelës edhe pjesën e poshtë me tabelës, shumë më i vështirë se herave të kaluara. Cili është titulli më i ëmbël për ty? Normal kë. Faleminderit shumë. Ishte Faton Maloku, gardiani i skuadrës së Dritës. Besnik Krasniqin kish me qenë mirë, ja. Besnik, urime. Faleminderit shumë. Titulli kampion. Edhe pse sot mungove, mirë po vazhdimisht ke qenë, është forca kryesore e ekipit. Jem shumë i lumtur për këtë titull. Sot nuk mujta ta ndihmoj skuadrën, por shok nuk na lanë të shtyjmë lojë tjera. Dhe jam mjaft i lumtur sepse kemi 3 vite që e kërkojmë këtë titull dhe më në fund e arritëm. Ke fitu edhe tituj tjerë, cili është për ty më i ëmbël? Them drejtën, gjitha tituj janë të ëmbël, e kanë atë veçantinë e vet, por pas një kohë them ndoshta bën 3 vite, se ka qenë i fundit me Prishtinën, jam shumë i lumtur që arri edhe Dritën të shpallemi kampion dhe shpresojmë të mos dalemi këtu, sepse kemi ende punë, vitin tjetër të vazhdojmë dhe të marrim prapë titull.
Arena Evropiane, çfarë do të kënaqte ty? Mendoj se është momenti t'i tregojmë gjitha forcat tona, vjet ishim shumë afër të kualifikohemi në grupe. Mendoj se ky vit do jetë viti ynë dhe të him në grupe. Se kemi treguar ndeshje mjaft mira në Evropë dhe mendoj se është momenti të shkojmë aty ku kemi qëllimin. Nëse do të kishte një person, ku do dedikoje këtë titull? Gjithë familjes time, veçanti edhe gruas time që më kanë ejtë ofër për çdo moment dhe mos të harroj një person shumë të rëndësishëm cila nuk është me mua tani, është nëna ime që ka qenë forca ime për fëminisë dhe jam shumë i lumtur që arrita prapë këtë. Faleminderit shumë suksese Besek. Faleminderit. Kjo festa tashmë elitore të dritës. Këtu ofër kam kapitenin e skuadrës së dritës, Rëmbroja Rën, urime edhe një për titullin kampion. Faleminderit shumë. Çfarë do të thotë për ty të shpallësh sërish kampion? He's the best. Too much admiration for this guy. He's the best. I love him. He I is love one him. example player. I love you myself, thank you. Fjalë mbështetje nga bashkëtorët tu. Po, është një bashkëtor shumë i mirë, një shok shumë i mirë, jam Festa nuk më ndalet festa. Rën. Po, ky titull Apo të lutin me qëndru, më s'ka diçka të re në Jo, ende s'ka kur që jam bisedime me klubin, edhe ta shohim ditët e ardhshme. Okej, sa i përket titullit Rën se du ndërprej disa? Po, për mu kjo titull do të thotë shumë si do të thotë edhe për këtë qytetin e Gjilanit, për klubin, për këtë bashkëlojtar tifozë të dritës. Jam shumë i lumtur, kena punu shumë që sa vite për këtë titull dhe besoj se këtë vit na u shpërblye kjo punë, kjo sakrificë dhe jemi shumë të lumtur. Sa jem gjosa që të shohim sërish tek drita, Rën. Kjo pjesa e kontratës. Po, kontrata mbaron tani, mirë po jam bisedime me klubin, nëse nuk do kenë ndonjë ofertë për jashtë, primar do t'jetë klubi dritës. Do të thotë në Kosovë nuk ndrohet klubi. Jo, për Kosovë se besoj se do ndrohet. Kujt ja dedikon këtë titull, Rën? Po, këtë titull ja dedikoj gjithë bashkëtorëve të mi, gjithë qytetit, intelektualëve, kryesisë klubit dhe familjes time. Faleminderit. Okej. Po vazhdojmë tutje me intervista tjera. Duket që një ndër personat që e ka përjetu më këtë gëzim ose këtë trofej është Valen Zymberi, i cili nuk po mundet të ndalë lotët pas këtij triumfi. Ofermeje tashmë kam edhe sulmuesin e skuadrës së dritës Arb Manaj. Arb, urime edhe njerë për titullin kampion. Faleminderit shumë, ka qenë me të vërtet një titull mjaft i vështirë për të fituar, duke marrë parasysh që pe fillimit kampionatit kemi pas shumë mungesa, duke filluar që në ndeshjet e para me Ilir Mustafën edhe Hasan Gondën, e duke filluar në gjysmë sezonin e dytë me Blenim Krasniqin e pastaj Almiraj Zera e Ronin e këta të tjerët. Si shkaj për ty i gjithë sezoni, si do ta përshkruaje në fakt ti këtë sinor? Po ka qenë normalisht një sezon mjaft i pozitiv, mund të them, se e arritëm objektivin tonë dhe jam mjaft i kënaqur me formën time edhe me edicionin që jam kaluar. Kujt do ja dedikoje këtë titull kampion? Titullin kampion ja dedikoj babit tim që më shikon nga lart. Për fund synimet për të ardhmen, ke kontratë me dritën, do të vazhdosh edhe më tutje të jesh pjesë e dritës. Po, normalisht kam kontratë edhe një vit, se jam i përqendruar 100% te drita. Arena Evropiane, çfarë mendon se do sjell? Nere kemi kohën me festu, tani të shikojmë për Arenë Evropiane. Faleminderit. Suksese. Ishte Arb Manaj, sulmuesi i skuadrës së dritës.
i cili me kurat e tij ka ndihmu intelektualëve që ta arrin të shpallën kampion kësinor në Superligën e Kosovës në futboll.